Lëvizjes Bashkë si marksistë, leninistë, Dzerzhinsky, Lenini, Stalini, e më the të thashë, dua t'ju them dhe t'jua qartësoj që ata të rinj dhe ato të reja që protestojnë në atë shesh, nuk e njohin Marksin. Ata të rinj dhe ato të reja, që kurse kanë hapur sytë në maternitet, kanë parë Sali Berishën; që kurse kanë filluar të flasin dhe të ecin, kanë parë në pushtet Edi Ramën. Prandaj, lëreni Marksin dhe Leninin! Ata të rinj dhe ato të reja nuk e njohin dhe nuk protestojnë as për Marksin, as për Engelsin, as për Niçen dhe as për Fojerbahun. Ata të rinj dhe të reja protestojnë kundër jush, kundër dëmit që i keni bërë këtij vendi, kundër shkatërrimit, kundër paktit tuaj me oligarkët, që i lindët ju dhe i ushqejnë këta tani. Prandaj, dilni dhe jepuni llogari! Dhe ju mund të vazhdoni pafundësisht me batuta të dala boje. Unë kam lindur pasi vdiq Enveri dhe unë s'dua t'ia di fare për atë kohë. Unë dua t'ia di për këtë kohë. Çfarë jeni duke i bërë popullit shqiptar sot, të gjithë ju, për 35 vjet, që duhet të mbani përgjegjësi dhe keni edhe fytyrë të na drejtoheni ne. Zoti Ministër, keni fjalën. Zoti Lamallari. Ju lutem, zoti Strazimiri, nuk ka replikë mbi replikë, sepse iu drejtuat... Ju lutem! Ju lutem, zoti Strazimiri! Ju lutem, uluni, sepse ju nuk... Nuk ka replikë mbi replikë. Ju lutem, nuk ka replikë mbi replikë. Ju lutem, uluni! Ju lutem, uluni, zoti Strazimiri! Zoti Lamallari, keni fjalën. Ia kam dhënë fjalën ministrit. Ia kam dhënë fjalën ministrit, të lutem! Uluni, ia kam dhënë fjalën ministrit, të lutem. Fjalën e ka ministri Lamallari, të lutem. Të lutem, ju lutem, nuk do ta shkelim rregulloren.